Moneda europiane po bie në rënje të lirë duke u humbur këtë të martë me 107 lek në kursin e bankës së Shqipëris. Në të njëtin trend janë edhe dolari e poundi britanik që po këmbehen, një 100 dhe 124.6 lek. Agentët e këmbimit valutor thonë se ndikohet nga oferta shumë e lartë e valutës në treg. Kjo ofert përkon me fillimin e sezonit turistik dhe jo me pikun e ti në muajnë gusht. Ndikimi tjetër vjen nga tregu i pasurive të paluajt shme, ku blerja e pronave nga të huajt në pjesën e partë të vitit, u rrit me 50% dhe në total, a rritit 290 milion euro. Zhvjersimi është i shpejt e kësa që shkatorin e viti 2022, ku euro këmbehe i 10.6% më lartë. Me këtë prirja, operatorët thonë se rënja euros do të vazhdoj të prek rekorde të reja për këtë vit, dhe faktori psikologjik mund të ushtroj gjithashtu ndikim, duke nëzitur edhe më shumë shqitjet e euros. Një situate tilë favorizon gjithë e më shumë ato subjekte që kanë shpenzime në euro dhe të ardhura në lek, ku përfshien sidomos importuesit qeveria shqiptare dhe huamarsit e tjerë privat. Forcimi lekut në teori duhet i bëj më të lira importet dhe të jap një efekt pozitiv në nëzitjen e konsumit privat. Gjithashtu, leku më i fort u lbarën e borgjit në monedën Europiane dhe lehtëson bugjetet nga shpenzimet për pagesën e kësteve të huave.